Ja e që vrisë së re, do tjetë si më poshtë. Zonë Kryeministri, do të mbikëqyrë dhe në fundën ndërtimin se kalendarin e zbatimit programit të riqeverisës do tjetë rëbëna me dhej. Ministrat për Europën e punë të jashme dhe mbrojtjen do tjenë Olta Gjaçka dhe Niko Peleshi. Ministrin drejtësi do të drejtoj Ulsi Manja, nësa punë të brëndshme Bledi Quqi. Në drejtimin e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë do tjetë Delina Ibrahimi. Në krye dikastereve të infrastrukturës dhe energjisë dhe shëndetësisë dhe mëshirës sociale do të qëndrojnë Belinda Balluku dhe Ogerda Marsiliu. Parësimin dhe sportin e Viskushi. Për bujësin dhe zhvillimin rural Frida Krifca, për turizm dhe mjedisin Mera Kumbaro dhe për kulturën Elva Margariti. Dhe qeveria do të ketë përsëri 4 ministra shteti, Eliza Spiropari për marrëdhëniet me parlamentin, Edona Bilali për mbrojtjen e sipërmarrjes, Bora Muzhraqi për rinin dhe fëmijët dhe Milo Ekonomi për standardet e shërbime. Kjo ishte ajo që prisnim. Dhe ndërkohë